një buqet me trëndafila të kuq, sa mund të shkojmë? Atë, njëoni që është 19.000 lekë, love you, është full me trëndafil dhe gipsofil. Tjetëri është 65, Rafaelo, trëndafila blu, form zemre, i love you. Kush është shitur më shumë? Trëndafila të kuq. Do më thënë një, i bije që kushton? 4.000 lekë. 4.000 lekë, që nga në rritë, jenë krasim e vitin tjetër? Nuk të një mëjdot, i kena marrë shtrem vetë. Në ditën e të dashuruarve, simbol janë edhe lulet. Ne do të kontaktojmë disa nga dyqanet e luleve në Tiranë për të parë sa ka vajtur çmimi i luleve, si dhe sa shkon organizimi i një mbrëmje magjike për të Shën Valentin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam interesuar për një buqet me lule. Nuk e di, çfarë mund të më sugjeroni, lutem? Ti që me foto më shkrim WhatsApp, nuk e di. Ti që me foto, ke 40. Për shembull, një buqet me trëndafila të kuq, sa mund të shkojmë? Me... Atë 40 që me kam, që është shumë e bukur, ke 25 që ke çmime të ndryshme. Po çfarë ka ecur më shumë për këtë Shën Valentin? Domethënë që është vlerë më shumë nga klientët tuaj. Normal, e kuqe, e kuqe. E kuqe, po ndonjë model tjetër lule, ndonjë lloj tjetër lulesh? Po, kam gjithçka, kam i lov, çan këta, ke plot kompozime të ndryshme. Mund të më përmendësh disa dy të lutem? Atë, njëoni që është 19.000 lekë, love you, është full me trëndafil dhe gipsofil. Tjetri është 65, Rafaelo, trëndafila blu, form zemre, i love you. Kush është shitur më shumë? Trëndafilat e kuq. Trëndafilat e kuq. Do më thënë një, i bije që kushton? 4.000 lekë. 4.000 lekë, që nga në rritë, jenë krasim me vitin tjetër? Nuk të një mëjdot, i kena marrë shtrem vetë. Deri, të lutem, më ndimon me një buqet me lule. Për shumbull, trëndafilat e kuq, 15 copë, sa mund të shkojnë? Shko 55.000 lekë. Pra një kushton? 3.500 lekë. 3.500 lekë. Po ndoj model tjetër lule që mund të vi, jo vetëm lule, ndoshta edhe me kompozim çokoladë ose... Me vogla 50.000 lekë shi, kompozimi. Uh-huh. 50, 60... Qfar loj lule shësht? Trëndafilat kush dhe çokoladë. Alo. Përshëndetje, si ja? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Të lutem, do doja të dija sa mund të kushtoj dekorimi një dhome hoteli për ditën për natën e sotme. Maksimumi 50-70. Sa shkon me shtrenjta? Dhe domethënë ishte vetëm me pjesë luleve natyrale. Çfarë përfshin domethënë dekorimi? Po, atëherë është sipas preferencave, pastaj janë tullumbacët me zemra që janë me ilium, pastaj tullumbacët e thjeshta dhe sa sasi, më kupton? Më e lira është 70.000 lekë, më the, dhe më e shtrenjta? Maksimumi te 200 dhe 250. Pas ka rritje këtë vit. Po, vetëm prej luleve naturale, prandaj tash mbaret se çfarë dëshiron, kupton? Sepse hiqen, vendosen, janë me sasim.